tuaj, Servil! Ester hëngri planetin për Tomin. Shëtitës, sa më pëlqejnë mënyrat e tua djallësore. Thuaj lam të mirë ti shëtit si çuditshëm. Bën mirë të thrasësh një fermer, sepse këto pulpa janë gati për në treg. Ti nuk mund t'ja dalësh. Nuk mund t'i kuptoj këto krijesat të neveritshme, të flasit dikush tjetër. Oh, unë kam një histori shumë të shkurtër, të improvizuar, që sigurisht do t'ju bëjë të qeshni. Pra, dje po fluturoja në hapësirë dhe ishte ky planeti që po lutej për t'u hedhur në erë. Pse? Sepse po e bënte. Por pse? Sepse ishte shumë i shëmtuar. Pse? Sepse ishte ngjyrë vjollës dhe unë e urrej ngjyrën vjollës. Sepse kjo vajzë që unë pëlqej kishte flokët ngjyrë vjollës dhe ajo nuk donte të dilte me mua. Unë doja kërsa ajo nuk donte. Pra unë se është ajo. Pra çdo ngjyrë vjollës është kot fare, rregull. Hej, unë mund të bëj këtë. Ti je më i mirë, jo. Koha për vallëzim. Kërcim! Por, para se të lë veten time të lirë në pjesën e vallëzimit, më duhet të shkoj më parë pak në tualet. Pra, nëse më lejoni pak. Kjo do vazhdoj të më vendi. Dera pas ka ngecur. Përshëndetje! Ja dola! A ka njëri? Zotri, shëtit si u sistemua. Ky është momenti që kemi pritur. Madhëria juaj, a mund të më lejoni këtë vallëzim? Time as old as you, Lord Hater, and the Queen, beautiful, pretty things dancing in the room, bequeath yourself to me. The Queen. Lord Urruesi, ndoshta unë kam gabuar për ty. Nuk mund të mendoj për askënd më të përshtatshëm se ty për fuqinë time. Edhe unë mendova se kisha humbur. Më ndiqni mua, shikoni ndalesat e mia, mos vini asgjë në vesh më të madhe se bryllat tuaj. Fillojmë! Oh, po, ti je i egër, shëtitës.